Fitore në debutim pik të plota në dy ndeshjet e para dhe objektivi për të fituar grupin në ligën BTN Nations League. Kuqezindi kanë të qarta ambicjet. Kombëtarja kërkon të shkruajë një tjetër faqe suksesi të historisë, sipas Fredi Veselit, tashmë në rolin e një prej senatorëve të ekipit. Kemi bë disa gabime kundër Islandës dhe Izraelit në ndeshjet e fundit kundër tyre dhe duhet t'i përdorim këto gabime për më përmirësu dhe pse jo mi fitu këto ndeshjet kundër tyre. Besoj se momentalisht jemi në nivelin e duhur në grup B dhe pse jo të synojmë të shkojmë në grup A. I kemi bë disa gjëna të bukura të mira me kombëtarën në këto vite të fundit dhe besoj se një hap përpara ishte gjëna më e bukur. Një lojtar që synon të afirmohet me kuqezin tër Giacomo Vrioni, i huazuar nga Juventusi te Tirolia i mbylli sezonin austrisi golashënuesi më i miri i kampionatit me 19 gola, duke thyer edhe rekordin e një dekade më parë të Salihit. Dim që është janë dy ndeshje shumë rëndësishme, e dim, por dim që janë në nivelin ton, edhe do sigurisht do shkojmë në Islandë, do lozim këtu në Shqipëri për t'i marrë 3 pikë edhe për të arritur në vendin e parë. Gjithani ka sulmues, po këtu ke kombëtarja është normal sepse vinë litar të forta, litar që janë më në formë, edhe është normale, por ne do të mendojmë vetëm të bëjmë mirë në stërvitje dhe pastaj si thash përpara zgjedhjet të bëhet trajneri. Shqipëria debuton në Nations League më 6 qershor në transfertën me Islandën, ndërsa në datën 10 pret Izraelin në arenën kombëtare.